është edhe ashpërsimi i legjislacionit penal në fushën e armbajtjes pa leje, sapo ka hyrë në fuqi kodi i ri penal, ose ndryshimet e reja në kodin penal, pra me datën 7 tetor me sa di kanë hyrë në fuqi, të cilat ashpërsojnë në mënyrë të dukshme dënimin penal për armbajtjen pa leje, dhe besojmë që gjithë ky kompleks masave, si ashpërsimi i dënimit penal, ashtu dhe ashpërsimi i legjislacionit për mbajtjen me leje të armëve, do të bëjnë që pasojat e prodhuara nga armët në vendin tonë të ulen në mënyrë të ndjeshme. Jam krejtësisht i bindur që rezultatet do të shifen shumë shpejt, dhe madje po shifen edhe këto ditë, që sensibilizimi i lartë, ashpërsia ligjore për dënimin e armbajtjes pa leje kryesisht, bën që gjithë kusht matet jo një herë, po 30 herë përpara se ta marrë armën me vete kur del në, sepse praktikisht armbajtja pa leje në Shqipëri ka qenë pothuajse e legalizuar për sa kohë dënimi penal për armbajtjen ka qenë simbolik. Simbolik. Përgjithsisht gjyqjet tona kanë tentuar të japin minimumin e parashikuar nga ligji ose për të mos thënë që në shumë raste kanë zbritur poshtë minimumit duke e quar nga njëherë dhe në absurd aplikimin e kësaj dispozite. Tani, hapësira e interpretimit për gjyqtarët, po thuj se është bërë zero, dhe këshu do të shpresojmë që dhe mi kemi bindin që në këtë fush do kemi tregus të ri.